Ndodhem tani në këndin e intervistës së drekës, do të flasim sot për 5 vjetorin e antarësimit të Shqipërisë në NATO, për gjithë procesin si është arritur pra deri në antarësimin, por edhe për ngjarjet e tjera të aktualitetit politik. Do të jem sot në studion e Ora News me zotin Gazmend Oketa, i cili ka qenë ministri i mbrojtjes në periudhën më të rëndësishme kur është realizuar edhe antarësimi i Shqipërisë në NATO. Do të flasim me të gjithashtu edhe për zhvillimet të aktualitetit politik, duke qenë se zoti Oketa është sekretari i përgjithshëm i frymës së Re Demokratike. Përshëndetje dhe mirë se vini. Ju në fakt keni drejtuar dikasteri e Ministrisë Mbrojtjes që nga marsi i 2008-ës mos gaboj deri në shtator të 2009-ës që përfshin një periudhë vërtet shumë të rëndësishme dhe kur është janë ndërmarrë reformat më të rëndësishme, është marrë dhe vendimi për antarësimin. Si e mbani mend atë periudhë atëherë? Ka qenë një moment tepër i rëndësishëm, jo vetëm për Ministrinë e Mbrojtjes, por për gjithë politikën shqiptare, për gjithë shtetasit shqiptar, pse jo dhe për gjithë shqiptarët në të gjithë rajonin, jo vetëm ata që jetojnë brenda kufirit Shqipërisë, por edhe ata që jetojnë në vendet fqinj, shqiptarët e Maqedonisë, të Kosovës, të Malit Zi, të Preshevës, antarësimi i Shqipërisë në NATO. Ka qenë një moment, një arritje pozitive, e përpjekjeve jo vetëm thjesht të një ministri mbrojtje, cili do qoftë emri i tij, por një arritje e gjithë përpjekjeve që qeverisë shqiptare kanë bërë për një proces që ka marrë afërsisht 17 vite. Që kështu meritat do t'i shkonin të gjithë qeverisë shqiptare, kush më shumë e kush më pak, kush në funksion të rrethanave e ka përshpejtuar këtë proces, kush për shkak të kushteve dhe temi është nga dalsuar. Por është një proces i cili në radhë parë ka pasur një faktor të jetë pozitiv, që ka qenë orientimi proper endimor i shoqërisë shqiptare. Duam apo s'duam, do të përmendim vazhdimisht faktin që edhe sot e kësaj dite, shoqëria shqiptare mbështet me afërsisht 95%, qoftë antarësimin e Shqipërisë në NATO, qoftë antarësimin e saj në strukturat e Bashkimit Evropian. Pra, ka qenë një arritje e gjithë shoqërisë shqiptare, e politikës, shoqërisë civile, pasi se cilin nga këta aktor dhe faktor ka dhënë kontributin e tij, ka dhënë mbështetjen për arritjen e tij. Po për përmendur në detaj në gjë të rëndësishme, se ju keni qenë në tryeza me personalitete të rëndësishme në atë periudhë kur janë bërë edhe le të themi takimet. Sigurisht në planin më pas personal kam ndjerë knajsin, jo vetëm thjesht personale, por knajsin që kam qenë përfajsua si Shqipëri, si Ministër i Mbrojtjes, në të dy samitet, që fërë samitin e Bukureshtit, kur Shqipëria mori ftesën për të antarësuar NATO, dhe në samitin e një viti më vonë të Strasburg-Kelit, ku Shqipëria së bashku me Kroacin u bënë antare me drejtat të plotat të kësaj aliance. Sigurisht, pjesëmarrja në tilla samite, apo më pas pjesëmarrja në ministerialet e ministrëve të mbrojtjes, të jep mundësinë që të takohesh me kolegë, me personalitetet politikës europiane dhe asaj amerikane. Nuk duhet harruar për asnjë çast falënderimi që shqiptarët duhet i përcjellin të gjithë vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, që janë pjesë e strukturave të Aleancës Atlantikut Veriu, duhet të falenderuar Gjermania, Franca, Italia, Greqia Fqinj, Britania, Holanda, Danimarka e Merrall, dhe sigurisht dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për mbështetjen që i kanë dhënë jo vetëm thjesht forcave të armatosura të Republikës Shqipërisë, cilat kanë një kontribut domethënës në këtë proces integrimi, por tërë politikës shqiptare dhe tërë shoqërisë shqiptare për arritjen e këtij objektivi. Duke dashur të mbetemi tek ky 5 vjetor, do thoja që antarësimi i Shqipërisë në NATO ky 5 vjetor nuk duhet parë si një moment i fundëm, por personalisht mendoj se duhet parë antarësimi i Shqipërisë në NATO si fillimi i një epoke, le të themi, të re në politikën shqiptare. Në rast se bëjmë një bilanç se çfarë ka ndodhur në politikën shqiptare gjatë tyre 5 viteve, besoj se ky bilanç fatkeqësisht do të rezultonte
disi negativ. Duhet parë të si moment reflektimi kësë dhe Oketa pasi Shqipëria 5 vjet antare NATO-s tashmë është ende në kërkim të statusit kandidata dhe pse ka 4 vjet që, pra, që ka aplikuar për të marrë këtë status? Duket se më shumëti qoftë antarësimin e Shqipërisë në NATO, qoftë antarësimin e Shqipërisë apo integrimin e Shqipërisë në strukturat e bashkimit Europian, politikanët shqiptarë e shohin si një kartë apo një flamur për të tundur për kredo të brëndshme politike, për ca vota më shumë në një zonë apo në një zonë të caktuar, si një motiv për të mbajtur, le të themi, gjalla të betejën politike midis kampeve politike. Kur thoni politikanët shqiptarë, zotë Oketa, kujt i referoheni, sepse pjesë e politikës jeni edhe ju, jeni përfaqësues si një forcë politike. I referohen gjithve, me apo pa të drejtë, jam i gatshëm që të marrim kostot tona, për sa kohë jemi pjesë e kësaj politike. Sigurisht, në rast se përpjeket për integrimin e Shqipërisë në bashkimin Europian, do të kishin qenë vërtet prioriteti politikës shqiptare, atëherë minimalisht statusi i vendit kandidat nuk do të ishte një çështje në diskutim, por do të ishte një proces i përmbyllur. Antarësimi i Shqipërisë në NATO sigurisht ishte një antarësim për shumë arsye, me disë cilave dhe le themi arritja e disa standardeve. E merituan plotësisht, zoti Oketa, apo ishte më shumë një dhuratë, sepse ende ka skeptik që thonë që ishte një lloj dhurate që u bën nga Shtetet Bashkuara dhe nga Aleatët. Unë besoj se po, absolutisht e merituam. Nuk bëj pjesë tek ata që nxi gjithçka. Nuk them që gjithçka shkon keq apo gjithçka që ka bërë politika është keq. Bëj pjesë tek ata që njoh progresin, por sigurisht do të dëshiroja që të ishte bërë shumë më tepër pasi mundësitë kanë qenë dhe mbështetja e partnerëve ndërkombëtar nuk na ka munguar për asnjë çast. Mos harrojmë se antarësimi i një vendi në strukturat e Aleancës Atlantikut presupozon që të ketë një demokraci funksionale, të ketë një ekonomi tregu funksionale, sigurisht standarde të padiskutueshme të zgjedhjeve në vend. Në momentin që u arrit ky objektiv, me sa duket politika shqiptare u fokusua më tepër e quajti një objektiv të arritur, një le të themi medalje të marrë, dhe u fokusua më tepër në llogaritë e brendshme politike apo më sakt në llogaritë për të forcuar pushtetin e njërit apo tjetrit individ. Mos harrojmë se ndryshimet kushtetuese kanë ndodhur pas marrjes ftesës për të antarësuar NATO. Kemi pasur një proces zgjedhor në 2009 të kontestuar nga njëra palë. Kemi një proces të 2013-ës i cili nuk kontestohet si i 2009-ës, por arsye kryesore është se diferenca në rezultate shumë e madhe. Por opozita e tanishme, majoranca e asaj kohe, mos harrojmë që ka lëshuar një lumë akuzash për arsyet pse ndodhi ky rotacion dhe për asnjë moment nuk ka pranuar të bëjë një analizë saj dhe të bëjë transparente le të themi arsyet e vërteta pse ndodhi ky rotacion. Nga ana tjetër mos harrojmë se ndoshta jemi i vetmi vendi, jo ndoshta, por jemi i vetmi vendi i NATO-s ku në ato principe një nga kushtet e themi është respektimi i ligjit. Ne vazhdojmë marim nota negative përse i takon komponentit të zbatueshmërisë së ligjit. Jemi vendi ku askush nuk mban përgjegjësi për veprimet që bën. Kemi një kulturë pandëshkueshmërie e cila na vihet në duke në çdo raport. Kemi një korrupsion masiv dhe më e keqja të mos harrojmë që në një demonstratë në mes të Tiranës janë varë 4 shtetas shqiptarë. Dhe sot e kësaj dite askush nuk përgjigjet për këtë. Gjërat të cilat në vendet e tjera anëtarët NATO-s i referohen kryesisht vendeve të Bashkimit Evropian që kanë një demokraci të konsoliduar, po dhe vendeve fqinj, anëtarit më të ri që u antarësua bashkë me ne që sot është dhe anëtari BE-s që është Kroacia. Të mos harrojmë se Kroacia u bë dhe anëtare BE-s dhe drejtësia kroate vuri para përgjegjësisë ish kryeministrin. Personalisht mendoj se shumë mirë
data tila duan përmendur, duan kujtuar, duan festuar, por jo në mënyrën siç po I festojmë ne. Në fakt, një datë e tillë, një 5 vjetor e tillë e gjeti Shqipërinë edhe në një klim të acaruar dhe tensionuar, jo vetëm mes majorancës dhe opozitës, por me raportet të ndosura zoti Oketa dhe mes majorancës dhe presidentit. U reflektua në një farë mënyrë edhe gjatë ditës së djeshme mungesa e presidentit nishane në ceremoninë organizuar nga Ministria e Mbrojtjes, ndërkohë që sot mediat paralajmëronin se ministra Kodheli nuk do të shkojë tek pritja e presidentit në orët e mbasdites, por do të dërgojë atje në emër të Ministrisë së Mbrojtjes vendos ministrin. Çfarë do të thotë gjitha kjo? Un pikërisht këtë nisa të thoja, ju e ndoshta e kapët idenë që është për të ardhur keq edhe në një festë, e cila në fund fundit është një festë e shqiptarëve apo një ditë le të themi ku shqiptarët duhet të kujtojnë një arritje. Do të ishte në nderin e gjithë institucioneve shqiptare që të kishte një fest simbolike, ku gjithë përfaqësuesit e institucioneve kryesore, duke filluar nga Presidenti I Republikës, kreu I ekzekutivit, I legjislativit, drejtuesit e institucioneve tjera, përfaqësia diplomatike, gjithë bashku të mbledheshin në një ambient apo në një takim të vetëm, të ngrinë një doli dhe kaq. Fatkeqësisht, dje kishim një fest, sot kemi një fest tjetër të organizuar nga Presidenti I Republikës dhe besoj është shembulli më I keq që ne mund të përcjellim qoftë para opinionit publik shqiptar, qoftë edhe para ndërkombëtarëve. Imagjinoni që ne vazhdojmë kemi konflikte të tilla për çështje festimesh dhe përfytyrose ç'mund të bëhet kur çështje tjera të një rëndësie më të madhe për çështje balancës pushteti, emrimesh në gjykata apo emrimesh në institucionet pavarura, llogaria del kuptohet fare qartë se sa I fortë është ky tension midis institucioneve. Unë besoj se tundja e flamurit të antarësimit NATO duhet marrë fund. E gjithë vëmendja duhet të përqendruar në objektiva të tjerë. Mos harrojmë se 5 vite nuk janë pak. Të ri, cilët para 5 vitesh kanë qenë le të themi në moshën 13-14 vjeç dhe sot janë 18 apo 19 vjeç, kanë objektiva të tjerë, kanë ëndra të tjera, shohin me padurim për afrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Dhe nuk mundet më që politika shqiptare të vazhdoj sa herë vin data të tilla, le të themi të bëj vetëm festime, të bëj vetëm propagandë, nga ana tjetër të mos bëj asgjë për një klim krejt tjetër politike në vend, të shuaj ato shernaja të cilat për fat mirë tashmë përsëriten vetëm një herë në javë se seancat e kuvendit mblidhen vetëm një herë në javë. Them për fat mirë, normalisht mund të mblidheshin edhe më shumë, po do të shihnim skena të tilla të cilat nuk sjellin, nuk prodhojnë asgjë për opinionin publik, për shoqërinë shqiptare, por vetëm mbajnë të ndezur një tension politik I cili shkon në interes vetëm të drejtuesve politik të dy kampeve. Flasim edhe pak në fund të bisedës zoti Oketa për frymën e re demokratike, ku qëndron aktualisht kjo forcë politike, cili është roli I saj dhe po shikoni mundësinë e bashkëpunimit me forca të tjera politike, siç ishte në rasti I fundit I një bashkëpunimi mes Partisë për Ligj dhe Drejtësi të zotit Ngjela, avokat Ngjelës me Aleancën Kuqezit të Kreshnik Spajut. Fryma e re demokratike është deklaruar gjithmonë se nuk ke sheh pozicionin e saj në funksion apo në vartësi të asnjë grupimi tjetër politik, por e sheh pozicionin e saj, e sheh politikën si një marrëdhënie bashkëpunimi në funksion të interesave madhore të qytetarëve. Dhe nga ky këndvështrim nuk kemi asnjë lloj kompleksi që për çështje madhore të cilat kanë të bëjnë me forcimin e shtetit shqiptar, me përmbushjen e atyre standardeve demokratike që përmendëm pak më lart, me një shtet, ndërtimin e një shteti serioz, I cili nuk shkon në konflikt edhe për çështje fare banale, si që është festimi një date simbolike, por në një politik mirëkuptimi dhe bashkëpunimi për çështjet më dha, sigurisht duke ruajtur pozicionet politike të cilës do forcë. Par nga ky këndvështrim, ne jemi deklaruar se jemi të hapur për të bashkëpunuar me gjithë ato grupime politike cilat ndajnë të njëjtat ide, edhe me Partinë Demokratike, dhe kanë të njëjtat objektiva.
nuk na rezulton që Partia Demokratike të ketë të njëjtat objektiva që kemi ne. Partisë Demokratike fatkeqësisht vetëm emri i ka ngelur si i tillë. Po huazoi një kolegun ton, i cili dje bëri një batut të këndshme le të themi, tani që dhe kanë shkuar në një ish repart ushtarak, sepse shtëpia qendrore e ushtrisë konsiderohet repart ushtarak për sa kohë përkiste Ministrisë Mbrojtjes. Duket sikur ajo partia është bërë akoma më tepër në rresht për një. Nuk duket që të ketë ndryshuar asgjë aty. Pikërisht dhe kjo klim tensioni, kjo përplasje midis opozitës dhe mazhorancës bëhet më së shumti për të shmangur analizën e rezultatit humbjeve, rezultatit zgjedhjeve 23 qershorit. Ajo forcë politike fatkeqësisht ka humbur tërësisht identitetin e saj politik dhe më së shumti përdoret thjesht si mburoj politike për gjithë ata individ cilët normalisht duhet ishin para drejtësisë. Ndërsa përpjekjet tona janë krejt tjera, nuk janë përpjekje për të forcuar pushtetin e askujt për nesh. Ne aty ishim në pushtet dhe u larguam pikërisht sepse ndajmë filozofi të ndryshme. Çështjet e brendshme të asaj partie janë çështje të asaj partie, por unë e bëra këtë analizë për të thënë që jemi shumë larg në qëndrime, jemi shumë larg në moral politik. Megjithatë, për të qenë konkret dhe mos krijuar asnjë lloj mjegullnaje se mund bashkëpunojmë me këtë apo mund bashkëpunojmë me atë forcë, ne jemi deklaruar për shembull, jemi në parim pro reformës territoriale. Dhe nuk kemi asnjë lloj kompleksi se nga cila anë vjen propozimi për një reformë të tillë. Ne gjykojmë si një domosdoshmëri për vendin, e gjykojmë si një domosdoshmëri për interesat e qytetarëve shqiptar, nuk gjykojmë se Shqipëria ka luksin që të vazhdojë të paguajë 385 njësi vendore apo 390 sa janë. Por një reformë e tillë është një domosdoshmëri jashtë çdo kalkulimi matematikor për interesa politike, që do të thotë edhe sikur të cënohen interesat politike të Frymës së Re Demokratike, për sa kohë kjo reformë është një domosdoshmëri, kontributi ynë, vota jonë është për këtë reformë. Në rast se Partia Demokratike, Partia Socialiste, Lëvizja Socialiste për Integrim apo grupime të tjera politike janë pro, atëherë nuk ka asnjë gjë të keqe që ekspertët për katës të ulen një tryezë, shkëmbejnë propozime, sugjerime përkatëse për të bërë një reformë e cila ti qëndroi kohës. E njëjta gjë për ndryshimet kushtetuese, e njëjta gjë për ndryshimin e kodit zgjedhor, është një domosdoshmëri, shkëputja e procesit të administrimit zgjedhor nga partitë politike. Jemi i vetmi vend. Ndoshta ky mund të ishte një kurs shumë i fortë që Bashkimi Evropian mund të na vendoste në rast se duam të marrim statusin. Unë uroj që statusit merret, bëj pjesë tek ata që mendoj se statusit duhet na jepet, por... Edhe me këtë klim politike, të acaruar, tensionuar, me opozitën që akuzon mazhorancën se po sulmon institucionet e pavarura, i LDKP, në AMN... Të mos ngatarojmë se kujt i jepet statusi. Statusi i jepet Shqipërisë. Sigurisht, statusi mund deklarohet që i jepet Shqipërisë, i jepet qytetarëve shqiptarë dhe duke renditur të gjithë listën me vretje dhe me kritika për politikën shqiptare apo për aktorët veçantë politikë. Por unë personalisht besoj se është në interesin dy palesh, qoftë të Shqipërisë, por qoftë edhe të Bashkimit Evropian, integrimi sa më shpejt i gjithë rajonit në strukturat e BE-së. Cili është mendimi juaj në fakt për këto akuza që përmenda pak më parë të opozitës në drejtim të mazhorancës për shkarkimin e krye inspektores të ILDKP-s në seancën e 20 shkurtit, apo edhe për tashmë nismën për shkarkimin e kryetare SAMAS, autoritetit medjave audiovizive? Sigurisht që ka një loj politike, nuk mund të fshijet kjo, dhe qoftë mazhorancës, qoftë opozitës, shpeshherë këto përplasje interesojnë për të vendosur qoftë për të ngritur një kaos, për të bërë një debat politik, por në fund fare ne nuk duhet harrojmë për asnjë çast se Shqipëria ka një institucion që quhet Gjykata Kushtetuese dhe sa herë ka përplasje të tilla midis institucioneve kushtetuese, atëherë është kjo gjykatë e cila duhet t'i japi vendimin për katës.
Në rastin e IDDKP-s, unë kam përmendur edhe herë tjetër që ndoshta rruga më e mirë do të kishte qenë që majoranca e re ta kishte ankimuar këtë çështje në gjykatën kushtetuese dhe pasi të dilte vendimi I asaj gjykate, atëherë kuvendi I Shqipërisë mund të merrte një vendimmarrje të re. Nga ana e procedurës, le të themi, juridike, duket si një procedurë korrekte, pasi është po kuvendi I Shqipërisë që ka bërë emrimin, qëndrimi I opozitës dhe në atë kohë ka qenë refuzues për shkak se gjykonte se nuk përmbusheshin kriteret, por duket si një sjellje tipike shqiptare që është vetgjyqësia. Që do të thotë majoranca e re në momentin që ka numrat bëri një farë vetgjyqësie. Në gjykimin tim për të qëndruar korrekt me dhe nga aspekti moral, besoj se rruga e dur do të kishtë qenë ankimimi në gjukatë kushtetuse dhe në rrasë gjukata kushtetuse vendoste se emrimi I më pashëm ishte jo në përputhje me kriteret I gjore, atëherë mund të ishe përqeduar. Pasi në rrasë se kjo qështje ankimot gjukatë kushtetuse, tani, gjukata kushtetuse e gjenë të pa bazë këtë shkarkim, atëherë sigurisht do të kryoj një përplasje dhe një ngërç institucionalit. Ka edhe një gjë tjetër, reforma në shërbimin informativ shtetëror, zoti Oketa, ne kemi një lloj tradite që I nisim një sër çështjesh, bëhet një debat shumë I madh politike dhe pastaj sikur lihen në harres. Ju si mendoni, çfarë duhet bërë? Është vërtet që duket sikur kemi një traditë të tillë, hidhet një shashk apo hidhet një lajm. Shpeshherë është media ajo që me dashje apo pa dashje nuk dicen. Në këtë rast ishte vërtet diçka konsekuente, pra ishin zhvillimet vazhdueshme. Vazhdojnë debatet, diskutimet, fashethemet, shpeshherë tymnajat, dhe më pas, derisa dalin një ngjarje e re, harrohet kjo dhe nuk bëhet asnjë përpjekje serioze. Gjithsesi është në gjykimin e institucioneve përkatëse, të ekzekutivit shqiptar, të kuvendit Shqipërisë, dhe të institucionit presidentit të Republikës për të marrë vendimet e dura lidhur me cilindo institucion. Majoranca aktuale të mësarrojmë se ka 84 vota dhe duhet për çështjet caktuara, nuk flas vetëm për çështjen e reformës në shërbimin informativ shtetëror, por flas në tërsi, më shumë të do doja të referohesha për shumë reformës territoriale, duhet marrë përgjegjësi të duhura dhe duhet ecë përpara me ato reforma të cilat janë domosdoshmëri. Edhe pa opozitën? E vetme duket që është opozita, pasi ka një numër shumë të vogël. Ka marrë një mbështetje minimale në zgjedhjen e 23 qershorit. E para, e dyta, në rast se opinionit publik shqiptar do t'i bëjë e qartë domosdoshmëria e një reforme të tillë territoriale, jam I sigurt që pas një dalim përkatësish politike, përqindja më e madhe e shtetasve shqiptar do të ishte pro, pasi është luksi tepërt, përsërisht edhe një herë që qytetarët shqiptar me taksat e tyre të paguajnë kaq shumë kryetar komunash, antar këshillash komunal. Nga ana tjetër, kjo shkon në përputhje edhe me filozofinë e frymës së re demokratike. Ju kujtoj që në platformën tonë që paraqitëm për zgjedhjen 23 qershorit, ne propozonim dhe reduktimin e numrit të përfaqësuesve në kuvend nga 140 në rreth 100. Pasi përsëris është komoditeti I tepërt, luksi I tepërt, shpenzimet e tepërta për një buxhet si ky I Shqipërisë, pagesa e njerëzve të cilët në fund fundit nuk I ofrojnë asnjë lloj shërbimi komunitetit. E qartë. Mirë, zoti Oketa, ju falenderoj për këtë bisedë, nuk kemi më minutazh në dispozicion. Isha në këtë bisedë me zotin Gazmend Oketa, sekretari I përgjithshëm I Frymës së Re Demokratike, ish ministri I Mbrojtjes, pasi folëm gjithashtu edhe për antarësimin për 5 vjetorin e antarësimit të Shqipërisë në NATO. Në fund të kësaj bisede, dashur miq, ju kujtoj edhe njëherë se për të informuar në çdo moment të ditës ju mund të klikoni në adresën tonë të internetit ora.news.tv. Do të ndahemi këtu së bashku, ju falenderoj për vëmendjen. Mirupafshim.